Për ty e ëmbla ime, nga Piero Minella Milona. E çuditshme si ngjisje shkallët dhe hyre në shpirtin tim kaq thjesht dhe ëmbël. E kam ruajtur thellë në shpirtin tim një vend të votë skëlfare, por është vendi më i bukur, më i veçantë, vetëm për ty. Për ty në dispozicion. Ti i mund të luash me mua në shpirtin ti me çdo lodër, mund të shpërthesh në të qeshura plot shpirt, dhe papritur mund të shkrehesh në vaj, kur brenga shpirtin tënd ta mundoj. Shijoje, ky vend i vogël në shpirtin tim, a nuk të ngjanë si foleja e lëndyshës në cepin e balkonit tim çdo fillim pranvere? Është foleja jonë që do të të mbroj nga gjithë bota mjerane që në rrethon. Këtu, shpirti i ty bukur, me shpirtin tim bujar, do të qeshin me hare, do të lozi me valen e gëzuar dhe me tangon e lumturis, apo të trëndafilave dhe ashtu. Të pushtuar fort, të dy shpirtra tan, të qajnë, të lehtësojnë plagët e marra ndër vite së bashku. Eja, të pres, vendi është i ngrohur me temperaturën e ndjenjave të mia.